Interesante kjo sfidë. Shikoni momentin ku Korçat kërkon prek të topit me dorë penalti për këtë prek të topit me dorë. Dikaj që, si pas regulores, jesh do prek i me dorë është penalti. Trashi, për sotë, ka penalti, ka penalti, për të se me Korçatve, ka penalti. Capitão do River, Rarison, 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 Edhe një herë, Suasi ja ka marrë kryetarin të penaltit.